Cecili erdhi me planin e vetë se si të zbatohet ujdeja 27 shkurtet. Po as propozimi Kosovarit Albin Kurti e as ai i sërbet Aleksandr Vučić nuk e mori miratimin e palës së kundërt. Madje, as kur në anën e politikanit nga Beogradi u vunë edhe dy ndërmjetësues evropian, Josep Borrell dhe Miroslav Lajčak. Këta të tre, Kurti sfidoi me faktin se dokumentin në pikësh që mbështesin e QV si kusht zbatimin e ujdis për themelimin e asociacionit të komunave nuk është propozim i ri, por një dokument i vjetër të paktën 6 muaj. Kjo për shkak të formulimit që ka aty. Palët pajtohen se deri në fund të marsit 2023 ekipi menaxhues në dialogun e lirtësuar nga BE-ja, si që janë pajtuar palët në kontekst të zbatimit të marrëveshjes së parë të parimeve për rregullimin e raporteve dhe të caktuar nga qeveria Kosovës, do të prezantoj draft statutin e parë të asociacionit të komunave me shumicë serbe në Kosovë, i cili do të ofrojë nivel të duhur të vetmenaxhimit për komunitetin serb në Kosovë, pas të cilit palët menjëherë do të nisin negociatat për statutin me lehtësimin e BE-s. Por çka kërkoi Kurti në propozimin e tij, për cilin këmbgulli pas takimit se ishte i vetmi në tavolinë. Në dokumentin 10 pikësh si pikë 2 nga neni 7 i aneksit të orrit, thotë se ekipi menaxhues i Kosovës tashmë ka paraqitur draft statutin për asociacionin e komunave me shumicë serbe. Kjo derisa pika e parë në udhërfyesin e propozuar nga Kurti është miratimi i deklaratës për persona të zhdukur, e cila tashmë është kompletuar prej të dy palëve. Por pika më kritike e propozimit është ajo për normalizimin e marrëdhënieve midis dy vendeve si të barabarta. Përfaqësuesi i lartë i BE-s paraqet marrëveshjen për rrugën e normalizimit ndërmjet Kosovës dhe Serbisë dhe aneksin e zbatimit me sekretarin e përgjithshëm të OKB-s dhe informon Këshillin e Sigurimit të OKB-s dhe informon Asamblenë e Përgjithshme të OKB-s se të dy palët janë pajtuar me parimet e përcaktuara në kartën e kombëve të bashkuara, të respektohet integriteti territorial respektiv dhe të trajtohet pala tjetër si anëtare e barabartë e bashkësisë ndërkombëtare, e cila zëvendëson nevojën për përdorim në fusnotës dhe përvatësimin e unmikut në forumet rajonale. Meksi, kundërshtime, takimi mori fund, pa një epilog, premtues për një përballje të afërt mes palëve.